Industria e përpunimit të qumshtit po përballet me një krizë afatgjatë. Nga njëra anë është mungesa e lëndës së parë nga fermerët dhe nga ana tjetër janë kostot e rritura të fabrikës. E gjithë kjo situatë përkthehet tek konsumatorët final. Për të diskutuar për të dyja këto anë të medaljes kam në intervistë zotin Donjaldo Hoxha, drejtori ekzekutiv i industrisë së përpunimit të qumshtit. Si është situata në industrinë e përpunimit të qumshtit? Aktualisht, ka që një vit i vështirë, le të themi, ka pasur lohatjet vazhdueshme nga pikpamja e juaj e kostove, por te konsumatorët është reflektuar me një rritje të çmimit progresive që të paktën për 5-6 muaj arrin në 23%. Si është situata? Për fat keq, situata është vështirësuar dhe nga mungesa e ndërhyrjeve nga ana e qeverisë, ndodhemi në një situatë të paparashikuar për dy element, për sektorin e prodhimit qumshit, që janë fermerët dhe blegtorët nga ne marrim lëndën e parë, dhe për sektorin e përpunimit, ku janë fabrikat që operojnë në treg. Nëse do të ndalemi në sektorin e prodhimit qumshit, që janë fermerët dhe blegtorët, çdo fermeri dhe blegtori shqiptar janë shtuar kostot për të mbajtur kafshët e veta. Çka do të thotë nëse më parë kostoja e bazës ushqimore ka qenë X lek, tashmë për të mbajtur njëjtën sasi lopësh duhen 2x dhe në raste caktuara edhe 2.5 herë më tepër. Kjo rritje e kostosh në këtë formë ka bërë që fermerët ta kenë shumë të vështirë për të përballuar dhe për të mbijetuar në vimësi. Pavarësisht faktit sepse sektori i përpunimit qumshit është duke e bler lëndën e parë qumshit freskët shumë herë më lart se sa e ka bler më parë, në raste caktuara 30%, 40% apo edhe 50% më shumë. Në terren vjetre që është e pamjaftueshme për shkak të rritjes së madhe të kostove që kanë fermerët dhe blegtorët. Gjithashtu duhet të theksojmë dhe për shkak të mungesës së masave të marra nga qeveria shqiptare për të ardhur në ndihmë fermerëve dhe blegtorëve. Në vitin 2022 ka pasur vetëm një skem mbështetëse për blegtorët dhe e cila ka qenë me limit të sipërm 300 krerë për timta dhe 50 krerë për qedhim, por kjo skem përveçse është e pamjaftueshme. Pavarësisht se kanë aplikuar gati 7000 fermer, në fond janë vetëm 3000 ose 3200. Pra, edhe pse skema është me limit, edhe pse është e cunguar, përsëri dhe brenda kësaj skeme të cunguar nuk ka fond për të gjithë. E thënë ndryshe, blegtorët dhe fermerët gjenden të vetëm në këtë rritje të tejskaqshme kostosh, çka ka bërë që shumë prej tyre t'i largohen këtij aktiviteti, shumë prej tyre t'i braktisin kafshët e tyre apo shumë të tjerë t'i therrin ato, duke bërë që të bjerë numri i krerëve, çka reflektohet nga statistika zyrtare të instatit, dhe normalisht si rrjedhoi bie dhe sasia e prodhuar e qumshit të freskët nga fermerët dhe blegtorët. Pra më thoni që kostot, rritja e kostove për bazën ushqimore kryesisht ka sjell që fermerët, ato ferma që kanë pasur pra krerë bageti ti heqin dhe të zgjedhin të mos kenë bagti? Për shkak të rritjes së kostove dhe të çmimit të naftës për ata fermerë të cilët e prodhonin vetë bazën ushqimore, shumë prej tyre duke mos dalë tashmë me fitim ose duke mos arritur të mbulonin minimalisht kostot e fermës së tyre, kanë zgjedhur që t'i braktisin ferma dhe të shohin opsione të tjera si emigracion apo zgjidhje të tjera brenda vendit, pra duke iu larguar sektorit të blegtorisë. A është emigracioni një ndër shkaqet kryesore apo është një shkak, por jo kryesori në këtë? Si e shikoni, pra ju keni pyetur se ju jeni në kontakt gjithkohës me blegtorët? Ne jemi në kontakt vazhdueshëm me fermerët dhe blegtorët tanë, arsye kryesore pse ata po zgjedhin që të praktikojnë këtë aktivitet janë kostot e shtuara dhe mungesa e subvencioneve dhe mbështetjes nga ana instancave shtetërore. Patjetër edhe migrimi luan rolin e vet, por është një faktor dytësor ose tretësor. Kryesori janë kostot e shtuara dhe mungesa e subvencioneve. Pra fermerët shqiptar nuk janë në të njëjtat kushte me fermerët e rajonit, me Maqedoninë, me Kosovën apo me Serbinë. Nëse ne do arrijmë t'i vendosim në të njëjtat kushte, jeni të bindur që asnjë fermer nuk do të zgjedhë më të braktisë blegtorin apo të largohet nga Shqipëria. Ajo skem që është përdorur aktualisht në skemën kombëtare, pra që u aplikua këtë vit, ka qenë e pamjaftueshme, le të themi? Mund të bëjmë një krahasim të thjeshtë. Aktualisht ne kemi vetëm një skemë në Shqipëri për vitin 2022, që është skema e cila jep 12000 lekë të vjetra për çdo krerë të imta, por jo më shumë se 300 krerë, dhe 500 lekë të vjetra për çdo krerë gjethë, por jo më shumë se 50 krerë. Kanë aplikuar 7000 fermer, janë në fond vetëm 3000 ose 3200. Pra pavarësisht se është skemë me limit të sipërm, përsëri nuk ka fond për gjithë. Ndërkohë rajoni implementon disa skema. Konkretisht implementon skemë për prodhimin. Çka do thotë që për çdo litër qumësht të prodhuar nga fermerët dhe blegtorët e rajonit, ata marrin një subvencion nga 5 lekë deri në 10 lekë për litër.
Gjithashtu, ata marrin subvencion për krer, por pa limit. Çka do të thotë, nëse një fermë në Kosovë ka 1000 timta, ajo merr subvencion për të 1000 krerët, kurse e njëjta fermë në Shqipëri merr subvencion vetëm për 300 krerë. Gjithashtu, ata kanë subvencion për çdo lindje të re në fermë, që në Shqipëri nuk jepet subvencion, kanë dhe subvencion për çdo therrje që bëjnë në fermë. Pra, çdo kafshë largojnë nga ferma, ata e çojnë në territor licencuar dhe marrin subvencion nga shteti. Të gjitha këto skema bashk bëjnë të mundur që ata të kenë të dhëna shumë të sakta dhe njëkohësisht të kenë një sektor të formalizuar. Gjithashtu ata kanë dhe një mbështetje për çdo hektar tokë që mbjellin për ushqim për blegtorin. Pra janë këto 5 skema që kanë bërë të mundur që blegtorët e rajonit të mbijetojnë kësaj krize globale, ndërsa fermerët shqiptar të falimentojnë. Në diënin tim, Ministria e Bujqësisë është duke hartuar një paketë të dedikuar për blegtorinë, duket që për herë të parë ndoshta do të jep një vëmendje të veçantë. A do të kishit ju një sugjerim konkret se çfarë duhet përfshihet në këtë paketë apo mjafton le të marrim rastin e vendeve të rajonit edhe nuk është nevojshme të shpikim ndonjë gjë dhe do të jetë eficiente. Çdo mbështetje që vjen në funksion të blegtorisë është gjithmonë e mirëpritur dhe ne shpresojmë që në fund instancat përgjegjëse të ndërgjegjësohen dhe të bëjnë veprime të duhura për blegtorinë. Ne kemi theksuar dhe theksojmë gjithmonë që mjafton të implementohen skemat që implementon rajoni dhe blegtoria shqiptare ka për të ndryshuar tërësisht. Pra të largohemi nga skemat me limit dhe skemat të cilat nuk e mbështesin tërësisht blegtorinë dhe të implementojmë ato skema që ka implementuar rajoni prej vitesh me sukses, të cilat kanë garantuar qëndrueshmëri për fermerët e tyre dhe janë në këtë situatë ku gjendemi sot, që fermerët e tyre janë disa herë më mirë se sa blegtorët dhe fermerët tanë. Pra të jepet subvencion për çdo litër qumësht të prodhuar, të jepet subvencion për çdo krer që kanë në fermë, por pa limit, të jepet subvencion për çdo lindje të re në fermë, të jepet subvencion për çdo therrje që bëhet në fermë, dhe të jepet subvencion për çdo sipërfaqe toke që fermerët dhe blegtorët mbjellin në funksion të fermave të tyre. Të kalojmë pak tek industria juaj më konkretisht. Për pos rënjes së prodhimit të qumështit, cilat janë kostot të tjera që ju kanë çuar në një rritje graduale të çmimit të produkteve finale për konsumatorët? Atëherë kemi pas disa elemente që kanë ndikuar në rritjen e kostos në sektorin e përpunimit të qumështit. Elementi i parë është rritja e lëndës së parë, pra qumit freskët që blihet nga fermerët, që ne e përmendëm. Elementi i dytë është rritja e çmimit të energjisë elektrike, ku disa operatorëve është dyfishuar, ndërsa disa të tjerëve 3, 4 apo dhe 6 fishuar, sepse operatorët që janë në treg të lirë tashmë do ta blejnë energjinë me çmime që të shkojnë nga 45, 50 apo 60 lekë për kilovat. Energjia elektrike është një element shumë i rëndësishëm në sektorin e përpunimit të qumshit, sepse të gjithë frigoriferet e lëndës së parë ku pritet qumshi i freskët, të gjitha linjat e përpunimit, paketim, etiketim, ambalazhim dhe të gjithë frigoriferet e stazhonimit që ne kemi në stabilimentet tona janë të gjithë me energji elektrike. Pra është një kosto shumë e rëndësishme dhe impaktuese në çmimin final të produkteve drejt konsumatorit. Për fat keq kemi rritje të çmimit të naftës, e cila ka ndikuar në shpërndarjen dhe distribucionin që ne bëjmë me furgonat tan frigoriferik. Njëkohësisht, kemi edhe rritje të çmimit të elementëve të tjerë, paketues veçanërisht të plastikës, të cilët kanë lajmëruar 2-3 herë, edhe ata të impaktuar kryesisht nga çmimi i energjisë elektrike dhe çmimi i naftës, ka rritur çmimet e tyre diku 30%, diku 40%, diku dhe 50%, por 2 apo 3 herë këto rritje të lajmëruara. Të gjitha këto bashkë me çmimin e gazit, i cili është i rëndësishëm në kaldajat që ne bëjmë ngrohjen e lëndës së parë të qumshit, i cili ngadalë një korrik ka dhe një akciz 6 lekë për litër shtesë, kanë ndikuar në kostot totale të sektorit përpunimit, cilat pasaj reflektohen nga secila kompani në tregun final. Sa më të rritë kostot në një përqindje mesatare? Varet nga kompania, nga pozicioni, varet mbi gjitha me çfarë qumësht punojnë, pra disa punojnë me qumësht lopet, disa punojnë me qumësht imta, dele apo dhije, dhe varet çfarë produktesh kanë fokus, disa kanë vetëm qumshin dhe kosin, disa tjerë kanë mozzarellën apo djathin. Pra janë një tërësi elementesh të cilët ndikojnë në rritjen e kostove ndaj këtyre produkteve, por ajo që mund të konfirmojmë është që shumë prej kostove janë dyfishuar dhe trefishuar. A keni vënë re ndonjë ulje të kërkesës për konsum gjatë kësaj periudhe, duke qenë se çmimi është rritur dhe rrjedhimisht ndoshta mund prezumoj që ka një të kurrit kërkesës për shkak se nuk e përballojnë, edhe pse është një produkt i domosdoshëm për çdo konsumator. Dy janë konkluzionet po themi aktuale që arvi re nga përditshmëria e tregut. Në e para është fakti që rritja e çmimeve patjetër është ndjekur me një ulje të shitjeve ose një rënje të konsumit nga konsumatorët.
Për këtë arsye, nëse do të kishte ndërhyrje në sektorin e prodhimit të qumshit, e cila do të impaktonte gjithë zinxhirin e sektorit të qumshit, do të bëhej mundur që të kishin çmime finale të përballueshme për konsumatorin për të mos patur rënje të shitjeve në treg. Ndërkohë, një element i dytë që duhet të mbajmë në konsiderat dhe duhet të përmendim është fakti që për shkak të rënjes së numrit të krerëve, e cila është shoqëruar me uljet sasisë prodhuar të qumshit freskët, një pjesë e madhe e kompanive nuk kanë arritur dot të stazhonojnë sasinë e duhur të produkteve që kanë kërkesa nga tregu. Çka do thotë nëse para 2 apo 3 vjetësh ata arrinin të stazhononin pra produktet që qëndrojnë 3, 4 apo 5 muaj në frigoriferet tanë të stazhonimit, sasinë e duhur që kërkonte tregu, këtë vit një pjesë nuk kanë arritur dot të garantojnë as 25, 30 apo 35% të asaj sasie produktesh që stazhononin në një vit normal. Që do të thotë që pas disa muajsh ku këto produkte të kenë kërkesë nga tregu, duke qenë se nuk ka shumë të tilla në treg, çmimi do të jetë shumë më i lartë dhe nuk do të arritë plotë kërkesën konsumatore. Që do të thotë, nëse ne nuk do të arrijmë të mbështesim fermerët që ata të mos ulin me numrin e krerëve dhe të mos largohen blegtorisë për të garantuar rritjen e sasisë së prodhuar të qumshit, shumë shpejt në treg, sektori i përpunimit të qumshit vendas nuk do të arrijë dot të mbulojë të gjitha kërkesat e tregut dhe do të bëhet e mundur që të rriten produktet që vijnë nga importi. Duke u shtuar sasia e produkteve që vijnë nga importi, normalisht do të rrezikohet sektori vendas i përpunimit të qumshit. Dhe shumë shpejt, nëse nuk do të ketë ndërhyrje, patjetër që importi do të prevalojë mbi produktet tona dhe do të jenë ata të cilët do të zotrojnë gjithë tregun, duke çuar në faliment sektorin vendas të përpunimit të qumshit. Duke qenë se po flasim për importin, ajo që vjet re është në 8 mujor ka një rënje të importit të qumshit. Qoftë qumshit të freskët, pra që përpunohen në fabrikë këtu, po edhe atit të ambalazhuar që vjen direkt i paketuar. Nga se vjen kjo rënje? Ka pasur më pak kërkesë edhe nga fabrikat për dhe nga konsumatorët apo si e përktheni? Në tërsi, fabrikat veprojnë në këtë formë. Në radhë parë mblidhet i gjithë qumshti i freskët, pra lëndë e parë që prodhohet nga fermerët dhe blegtorët shqiptar. Pasi ezaurohet gjithë lënda e parë e prodhuar vendase, në varësi të kërkesave dinamike që ka tregu, kompanitë caktuara i drejtohen importit për të marrë qumësht freskët lëndë parë, por edhe importi ka shfaqur vështirësitë veta dhe shtimin e kostove që janë të reflektuara gjithandej. Kjo ka bërë që kompanitë caktuara mos arrin dot të mbulojnë kërkesat ditore që ata kanë në treg. Pra, rënja e numrit të krerëve normalisht është shoqëruar me rënjen e sasisë prodhuar të qumshit, dhe kjo është shoqëruar me më pak produkte në treg. E njëjta gjë ndodh edhe në rajon, por rajoni ka arritur të mbijetojë kësaj situate për shkak të mbështetjeve që ata kanë në sektor të ndryshëm, si në prodhimin e qumshit, ashtu edhe në paketa fiskale shumë herë më të favorshme se sa ato në vendin tonë. Mjafton të përmendim faktin që sektori i përpunimit të qumshit në Shqipëri ka një TVSH 20%, ndërkohë në Kosovë ka 6%, në Maqedoni ka 5%. Pra janë një tërësi elementësh që kanë bërë që rajoni pavarësisht krizës të arritë të mbijetojë dhe të ketë rritje dhe sukses, ndërkohë ne të diskutojmë gjithmonë mbijetesën dhe faktin e largimit përditshëm të fermerëve dhe blegtorëve tanë. Është bërë shumë zhurmë për qumshtin pluhur para disa muajsh, ndërkohë që unë po shikoja pak të dhënat e 8 mujorit dhe ka një rënje të importit të këtij produkti. Si ta përkthejmë për konsumatorët, çfarë do të thotë? Atëherë, duhet të theksojmë faktin që sasia e qumshit pluhur që hyn në vendin tonë përdoret nga disa sektorë të ndryshëm, ku një nga sektorët është në sektori përpunimit të qumshit, por nuk është ai kryesori që e përdor këtë produkt. Në sektorin e përpunimit të qumshit ka produkte caktuara, të cilat janë të miratuara me skete teknologjike dhe me etiketë nga akuja që kanë për bazë qumshin pluhur. Ato produktet kanë shkruar në etiketë atë pjesë. Ndërkohë, një pjesë e mirë e sektorëve të tjerë, siç është sektori i amaretave, i ëmbëlsirave apo i biskotave të tjerë, përdorin përsëri qumshin pluhur. Pra janë disa sektorë që e përdorin dhe në varësi të situatave në këto sektor varion pasaj dhe sasia e importuar e këtij elementi. Çfarë presim në muajt e ardhshëm, që mos kemi surpriza teksa shkojmë në market, të paktën ta kemi të njoftuar paraprakisht nga ana juaj? A presim sërish rritje çmimi të produkteve të freskëta të qumshtit, kosit? Nëse ne nuk do të kemi asnjë ndërhyrje dhe numri i krerëve nga fermerët do të vazhdojë të bjerë, kjo do të bëjë që sasia e prodhuar e qumshit të freskët do të jetë në rënje. Normalisht, kjo do të sjellë më pak produkte nga sektori i përpunimit të qumshit në treg për konsumatorin final. Gjithashtu, një element që është tashmë fakt në treg, është se produktet e stazhonuara, të cilat duhet të kishin filluar të prodhoheshin që në prill, maj, qershor apo korrik, pra disa muaj më parë, janë me ulje dhe rënje duke mbajtur vetëm vlerat 25, 30 apo 35% të asaj çfarë në tërësi një kompani arrinte të stazhononte në një vit normal.
Pra, në muajt e ardhshëm, normalisht do të ketë sasi më të ulët produktesh të prodhuara nga sektori i përpunimit, se sa është prodhuar në një vit normal. A do të ketë çmim më të larta, sërish? Sektori është duke për maksimumin për të menaxhuar kostot dhe për të mos patë rritje të çmimeve, sepse nuk është asnjëherë dëshira që t'i largohemi konsumatorit, apo ne të jemi të pa preferushëm për konsumatorit në rafte. Nëse do të ketë ndërhyrje nga instanca shtetërore për të zbutur këtë rritje kostosh, besojmë që nuk do të kemi ndryshime, por nëse do të vazhdohet në këtë situatë ku do të jemi në rënje të lirë, çdo kompani do të bëjë llogaritë veta për të arritur të mbijetojë në treg, që të paktën të garantojë shlyerjen e kredive, të paguajë punonjësit dhe të mbajë minimalisht kostot. Pra të arritë të mbajë hapur fabrikat, sepse nuk diskutohet më për të gjeneruar fitime në këtë sektor, po diskutohet për të mos falimentuar dhe për të vijuar punën. Sa punonjës ka mesatarisht kjo industri në gjithë vendin? Nuk ti të them shifrat në gjithë vendin, por nëse do të marrim vetëm kompanitë që janë aderojnë në shoqatën tonë, ne kemi 1000 të punësuar direkt dhe mbi 5000 bashkëpunime me fermer, pra punësime indirekte dhe blegtorë, cilat janë të varur nga përditshmëria e punës tonë, dhe është një sektor i cili vetëm në shoqatën tonë ka investuar në këto vitet e fundit mbi 70 milionë euro në teknologji pajisje dhe makineri, për të arritur standardet e dëshiruara të tregut dhe të bashkimit evropian. Shumë faleminderit. Faleminderit juve për mundësinë.